Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ për të dhënë zhvillimet më të fundit. Kryeministri Edi Rama u ka lënë afat deri në 10 orë bashkive për të shtuar fondet për menaxhimin e mbetjeve. Duke konsideruar situatën udhkryq, ai paralajmëroi deri në marrjen në administrim prej qeverisë së bashkive dhe padi në prokurori për të zgjedhur të vendor. Asnjë buxhet bashkiak nuk do të kalojë nëse nuk do të llogaritet pastrimi. Ky ishte ultimatumi i kryeministrit të vendit Edi Rama për të gjithë kryebashkiakët socialist. Asnjë buxhet, asnjë këshilli bashkiak nuk do të kalojë në rast se atë buxhet nuk do të parashikuar sipas kostimit për cilin qeveria e Republikës Shqipërisë do të punojë për ju pastrimi. Kreu I qeverisë mblodhi sot krerët e bashkive në godinën e Këshillit të Ministrave, ku temë kryesore ishin mbetjet urbane dhe pastrimi I tyre. Dy ishin emrat në cilën u fokusua kryeministri Rama, kryebashkiaku I Lezhës Pierin Dreu si shembull ekselent për të ndjekur për pastrimin dhe kryebashkiaku I Himarës si shembull për të fjetur gjumë. Shkonin Lezhë, e përmendi ministra, shkonin Lezhë. Ja u sugjeroi jo metaforikisht, ja u sugjeroi praktikisht. Shkonin Lezhë. Dhe shikoni plazhin, shikoni qytetin, po doni shkoni shikoni edhe zona rurale, edhe shkoni gjeni një vend depozitim ilegal, shkoni gjeni pirgje që rrin aty me javë, dhe shkoni edhe kur është sezoni turistik, që shumë fishohen nevojat dhe faktikisht Buxheti bashkisë nuk shumë fishohet, dhe bëni një xhiro në rër dhe gjeni një copë letër atje. Ky është vullneti dhe mirë administrimi. Një pedonale ka. Rama kërcënoi kryebashkiakët edhe me ndjekje penale, hetime nga prokuroria, madje tha se nëse situata nuk do të ndryshojë, do t'i marrë vetë në dorë të gjitha bashkitë. Ai shtoi se cilado nga kryetarët e bashkive që nuk pastron territorin, do të pësojë sanksione. Kryetarët e bashkisë janë përgjegjës dhe bashkit sankcionohen me ligj financiarisht për veprime të kësaj natyre. Dhe ne do të ecim edhe me sankcione. Dhe sankcionet do shkojnë deri në marrjen e administrimit të bashkisë. Me sigurisht çuarjen respektive të kryetarit të bashkisë në prokurori. Ky do të jetë fundi I rrugtimit të përbashkët në rast se nuk do të gjejmë partnerët e duhur në territor që do ta bëjnë natën ditë dhe që do të garantojnë që Shqipëria në sezonin e ardhshëm të jetë shembull I pastërtisë. Shembull. Dhe kur them sezon në ardhshëm, s'kam parasysh vetëm breakdating, kam parasysh të gjitha zonat. Rama përmendi sërish satelitët, ai tha se pas muajit mars për me satelitit do të identifikohen të gjitha vend depozimet e mbetjeve, por shtoi se pastrimin nuk e bën dot ai nga qielli. Që në mars ne do të vëm në veprim satelitin e parë. Dhe sateliti do të na japi ndër shumë informacione të tjera në kohë reale çdo ditë edhe situatën e mbetjeve. Çdo vend depozitim do të jetë pjesë e punës së satelitit për të informuar. Presidenti Ilir Meta ka vënë alarmin për situatën në pandeminë në vend, teksa shkuan se Shqipëria është renditur nga FMN si vendi me vdekshmëri më të lartë në Europë nga COVID-19. Me një postim në Facebook, Meta I bën thirrje komitetit teknik të eksperteve që ta analizoj këto të dhëna dhe të rishihen masat për para ndalimin dhe trajtimin e pandemisë. Presidenti I vendit Ilir Meta thot se rënditja e Shqipërisë si vendi me vdekshmëri më të lartë në Europë nga COVID-19 sipas FMN-s është një fakt alarmant që duhet të merret shumë seriozisht, për më tepër që vendi ynë është ende në moshë mesatare më të re të popullatës krahasuar me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Kreu I shtetit I bën thirrje komitetit teknik të ekspertëve dhe autoriteteve të analizojnë me përgjegjësi këto të dhëna, si të rishihen me përgjegjësi të gjitha protokollet, masat dhe perandalimi dhe trajtimi I pandemisë në mënyrë transparente dhe bashkëpunuese me qytetarët. Sipas Metës, duhen zbuluar
bloquar dhe eliminuar pikat e dobta dhe duhet të ndërhyrë urgjentisht për të parandaluar këtë shkallë të lartë të humbjeve të jetëve. Jemi ende në valën e pandemisë dhe ndërhyrjet përmirësuese dhe korrigjuese të masave anti-Covid duhet të ndërmerren sa më parë, përfundon Meta. Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin e fundit zbulon se Shqipëria ka rritjen më të lartë të vdekjeve në Europë në raport me mesatarin e vdekjeve në periudhën 2015-2019. Sipas grafikut të FMN-s, në 2020 vdekjet shtesë në vendin tonë ishin mbi 20% më të larta se mesatarja e 5 viteve të fundit, duke rënditur vendin e parë në Europë. Dështoj dhe këtët premte, mbledhja komisionet e timor për zgjedhjet e 25 prillit. Palët diskutuan për 2 orë pa ndërprerje e në fund nuk kanë dakord as për rregulloren. Kryetari Enkelend Alibeaj tha se socialistët e kanë strategji bllokimin e hetimit. Gati 2 orë diskutimet të Komisionit Hetimor për zgjedhjet e 25 prillit nuk kanë çuar askund. Majoranca e opozita kanë debatuar lidhur me rregulloren e këtij komisioni. Partia Socialiste kërkon që kërkesat për hetime për të marrë prova dhe për të thirrur ministra, kryeministrin, kryetarët e bashkive e tjerë të hidhen më parë në votim, por kjo nuk është pranuar nga opozita, pasi nëse hidhet në votim, Partia Demokratike nuk i ka votat dhe do të jetë në dorë të majorancës kush të thirret në komision. Alibeaj, kryetari i këtij komisioni, i quan strategji për të bërë të pamundur veprimtarinë e këtij komisioni. Në momentin kur pas në kundërshtime deputetët socialistë, këta të fundit u larguan nga salla. Duket që kjo është një strategji e menduar prej tyre për të bërë të pamundur veprimtarinë e mbledhjes së komisionit, sepse ju e dini që komisioni mbledhet sa që ka kuorumin. Pas një shpjegim, kërkesa për hetime, për të marrë prova, për të thirrur kryeministrin, ministrat, kryetar bashkisë apo çdo titullar tjetër që do duhet t'jap llogari para komisionit hetimor, sipas tyre ti nënshtroj votimit, do me thënë, ti nënshtrohej shumicës socialiste. E jo, mirëni me mëndë. Së pari është në mënyrë flagrante në kundërshtim me ligjin. Së dyti kuptohet strategjia. Duke kërkuar që kjo të vendosej dhe ti nënshtroj votimit ku shumicën e ka Partia Socialiste, afërmënç për këdo është e thjesht të kuptoj që çdo kërkes e deputetve për të hetuar do të rëzohi me forcët e kartonave të atyre të cilët janë në akuzë. Partia Demokratike thotë se drejta për të hetuar sipas ligjit është e pakufizuar dhe nuk i nënshtrohet votimit. Kryetarja e kuvendit, Linita Nikola, ka marrë pjesë në konferencën e kryetarëve të parlamentarëve të vendeve antare të Këshillit të Europës të mbajtur në Athinë. Gjatë fjalës së saj, Nikola deklaroi se veprat europiane janë të pagarantuara sa kohë që Ballkani Perëndimor është thjesht jashtë BE-s dhe se Kosova është jashtë Këshillit të Europës. Vlerat që mbron dhe zhvillon Këshilli i Europës janë të garantuara për sa kohë Ballkani Perëndimor do të mbetet jashtë dyreve të Bashkimit Evropian dhe Kosova jashtë Këshillit të Europës. Ishte ky apeli i kryeparlamentares Lindita Likolla gjatë fjalimit të saj në konferencën parlamentare të Këshillit të Europës që u zhvillua në Athinë. E ardhja e qytetarëve europian do të jetë ajo që dëshirojmë e ëndërojmë. Atëherë kur në shtëpinë europiane do të hyjnë të gjithë kombet që përbëjnë familjen europiane. Kryeparlamentare e shqiptare tha se politikat e zgjerimit nuk kanë mundur të kapërcejnë pengesat e paragjykimet për vendet e Ballkanit Perëndimor, duke i lënë ata të presin pasportë të SBE. Se Ballkani Perëndimor është një vlerë e shtuar dhe jo një problem i shtuar i Bashkimit Evropian. Ne do të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për qytetarët tanë, nëse do të kontribuojmë që kontinenti ynë të zbusë këto asimetri. Të bashkëpunojmë për një kontinent që i takon një lloj të gjithë banorëve të tij, u shpreh kryeparlamentarja e kuvendit duke theksuar se termat Europa Juglindore dhe Ballkani Perëndimor duhet i takojnë historisë. Fjala e kryetares së kuvendit të Shqipërisë, zonja Lindita Nikola, gjatë panelit në temë e ardhmja përbashkët e qytetarëve europian në konferencën e kryetarëve të parlamenteve të vendeve anëtare të Këshillit të Europës. Lindita Nikola. Trupat e 4 turistëve rusë janë tërhiqur sot, një javë pas vdekjes së tyre nga morgu i Tiranës. Mësohet se djali vetëm i familjes ruse që u shua në Qeret, Aleksandr Burenkova, ka mbërritur në Tiranë për të tërhiqur trupat e dy prindërve të tij, Sergej Burenkova, 60 vjeç, e Natalia Burenkova, 58 vjeçe, të motrës së tij, Ekaterina Burenkova dhe të fejuar të kësaj të fundit, Nikita Belousov.
Një javë nga gjetja e tyre të vdekur në Hotel Gloria në Kavaj, trupat e 4 turistëve rus që u gjetën dhe jenë tërhequr ditën e sotme nga morgu i Tiranës. Ka qenë djali i familjes Aleksandar Burankov, i cili ka tërhequr trupat e prindve të tij, Natalia Burankova, 58 vjeçe, dhe Sergei Burankova, 60 vjeç, si dhe të motrës Ekaterina Burankova, 31 vjeçe, dhe partnerit të saj Nikita Belusov, 37 vjeç. Vdekja e tyre vijon që të mbetet mister, ndërkohë që hetimi për zbulimin e shkaqeve që quan në humbjen e jetës të tyre po vijojnë. Një për personave që ka pasur kontakte të drejtë për drejta me viktimat, Guida që i shoqëronte, ukrainasja Maria Bukashashka, ka hedhur poshtë mundësinë se mund të jenë helmuar me ushqimin. Ajo ka zbuluar me detaje itinerarin që ka ndjekur, si dhe ka rrëfyer se për asnjë moment nuk ka pasur shqetësim nga ana e viktimave. Dyshimet janë hedhur nëse vdekja e tyre mund të ketë ardhur nga sasia e tepërt e klorit në ujin e pishinës. Mirëpo punojësi për hetuesin tha se ai ka bërë pastrimin si çdo ditë dhe pishinës i ka hedhur vetëm një gotë me klor. Grupi hetimor ka marrë dhe pamjet filmike nga kamerat e sigurisë, ku dhe nga sa thuhet në dosje deri në momentin e futjes të ambientet e SPA-s, turistët kanë qenë në gjendje të rregullt fizike. 7 ditë pas vdekjes së rusëve, që policia fillimisht tha se u asfiskuan brenda saunës, u përfol për përdorimin të lëndëve narkotike dhe alkoolit, apo edhe helmimit me agjente biologjik. Humbja e familjes që erdhën të pushojnë në Shqipëri është ende një ekuacion i pazbërthyeshëm. Në pritje të shkakut zyrtar të vdekjes që mund të nxjerrin ekspertët mjeko-ligjor. 3.4 milion euro që u gjetën dhe u sekuestruan në portin e Durrësit me 24 qershor 2018 brenda mjetit Toyota Yaris i kanë kaluar shtetit. Mësohet se vendimi është marrë sot 3 vite më parë pas sekuestrimit të parave nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. 3.4 milion euro që u kapën në portin e Durrësit në 24 qershor 2018 brenda një makine që vinte nga Belgjika do t'i kalojnë shtetit. Vendimi është marrë sot nga GKK-ja, e cila ka miratuar kërkesën e SPAK. Një shtetas gjerman pretendoi se ishin paratë e tij dhe se i kishte sjellë për të hapur biznes në Shqipëri, por SPAK dhe GKK nuk ja pranuan duke i konsideruar të pabesueshëm. Kujtojmë se në lidhje me këtë ngjarje, 3 ditë më parë është dënuar Elvis Vlati nga gjykata e Tiranës me 1 vit e 6 muaj burg. Për shkak të pranimit të gjykimit të shkurtuar, Vladi do të bëjë vetëm 1 vit burg. Çështja e nisur me bujë të madhe, ajo e Toyota Yaris është fumuar në gjykim, ku Elvis Vladi u dënua për veprat e mos deklarimit e të hollave, ndërkohë që akuza fidestare ka qenë pastrim parash në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ky çështje në fillim u përdor si një kal betejë nga opozita shqiptare për të akuzuar ashpër kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla. Por, i rezikuar për të marrë i pandehur si dekonspirues i operacionit, kryetari i PD-s, Lulzim Basha, u paraqit me datë 25 korrik 2019 për të dhënë shpjegime para prokurorit. Ai bërë një denuncim në një fjalë në kuvent, dy ditë para se të bllokoheshin në portet e Durrësit automjetet që vinin nga Belgjika, në të cilat ishin fshehur shuma prej 3.4 milion eurosh. Avokati Lavdo Sheo është arrestuar nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimeve të organizuar. Lavdoshi akuzohet se ka kërkuar 12.000 euro familjes së një të dënuari, duke premtuar ekstradimin nga Italia, duke korruptuar zyrtar të Ministrisë së Drejtësisë. Arrestohet nga policia avokati Lavdo Sheu, i cili akuzohet se kërkoi 12.000 euro për të lënë ndikim në funksionar të Ministrisë së Drejtësisë për kryerjen e ekstradimit e një treguari nga Italia. Avokati është i dyshuar për kryerjen e veprës penale të ushtrimit të ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Policia ekzekutoi të premten vendimin e gjykatës së posaçme, e cila ka dhënë masën e arrestit me burg për avokatin pas sigurimeve të provave të mjaftueshme kundër tij nga ana e SPAK. Avokati Lavdo Sheu, sipas gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, ka kërkuar 12.000 euro nga familjarët e të dënuarit Fatos Hyseni, duke premtuar dhe siguruar se ka aftësinë për të ushtruar ndikim në funksionar të Ministrisë së Drejtësisë për kryerjen e ekstradimit të tij nga shteti italian. Për të vuajtur dënimin në Shqipëri, Lavdo Sheu ka arritur të marrë nga familjarët e të dënuarit FH një shumë prej 5.000 eurosh, pikërisht për realizimin e këtij ekstradimi. Pikërisht shumën për realizimin e këtij ekstradimi, ngjarje që ka ndodhur në vitin 2020. Ka qenë pikërisht ajo më të dënuarit që ka bërë kallëzimin në polici ndaj avokatit Sheu, i cili premtoi ekstradimin e djalit të saj. Nisur nga kallëzimi, pa kreu hetime për rastin, ndërsa mësohet se oficerët e policisë gjyqësore në SPAK po ushtrojnë kontroll në zyrën e avokatit Lavdo Sheu.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka publikuar rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit, pas verifikimeve të kryera në disa qarqe. Nga të dhënat e publikuar në faqen e KQZ-s, shihet se një pjesë e deputetëve kanë marrë më shumë vota pas rinumërimit të kutive, ndryshe nga rezultati që u publikua më njëherë pas zgjedhjeve. Pas rinumërimit të 235 kutive në disa qarqe, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përditësuar rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit. Nga të dhënat publikuara në faqen e KQZ-s, shihet se një pjesë e deputetëve kanë marrë më shumë vota pas rinumërimit të kutive, ndryshe nga rezultati që u publikua më njëherë pas zgjedhjeve, ndërkohë që një pjesë e deputetëve rezultojnë më me pak vota pas rinumërimit. Nga kutitë e numëruara deri më tani nga KQZ-ja, deputeti që ka përfituar më shumë vota, të cilat nuk janë të tijat, Rsef Hila në Shkodër. Në vetëm 40 kuti të hapura, ati janë dhe 104 vota më tepër, të cilat janë hequr kryesisht drejtuesit të listës Helidon Pushati. Hila pasohet nga Eduard Çalci me 86 vota të shtuara padrejtësisht. Imunitet nga shpërndarja e padrejtë e votave nuk kanë patur as kryetarët e partive, vetë kryeministri Edi Rama rezulton të ketë marrë më shumë vota pas rinumërimit në qarkun e Durrësit, i cili ka dalë me plus 11 vota nga 1654 në 1665, seksa deputeti Raman Raja humbi 19 vota përkatësisht nga 670 në 651. Pra, rezulton që votat që i mungojnë Ramës në rezultatin e parë kanë shkuar për Raman Rajen. Sipas të dhënave, rezulton se kryedemokrati Lulzim Basha ka 13 vota më pak pas rinumërimit të votave, pra nga 1257 vota që kishte në 25 prill, pas verifikimit ai ka 1244, ndërkohë që kanë fituar votat dy nënkryetarët e Partisë Demokratike përkatësisht. Jorita Tabaku ka 6 vota më shumë, 376 në 382 dhe Alfredo Rushaj plus 16 nga 145 dhe 161. Më me shumë vota se me 25 prill janë dhe Sali Berisha me plus 21 vota nga 525 në 528 dhe Flamur Noka nga 555 në 570, pra me plus 15 vota. Ajo që duket se ka marrë vota të padrejta nga Partia Demokratike në Tiranë është Ledina Fratari me 28 vota plus dhe vetëm në kutit e hapura deri më tani. Dorko, viktimat e rrjedhës së votave janë Fatmir Xhafaj me minus 23 vota dhe Belinda Balluku me minus 30 vota, të cilat kanë qenë edhe më të votuarit në kryeqytet. Komiteti Teknik i Ekspertëve për Pandeminë propozon vaksinimin me dëshirë të moshave mbi 16 vjet, si dhe vaksinimin e fëmijëve me moshën 12 vjet e lart, nëse vuajnë nga sëmundje imunitare. Paralelisht, ekspertët për pandeminë i kërkojnë qeverisë që të nisë vaksinimin e moshave mbi 16 vjet, pasi kanë kaluar 6 muaj nga imunizimi me 2 dozat e para. Në mbledhjen e fundit, Komiteti Teknik i Ekspertëve vendos lënjën në fuqi të masave kufizuese. Komiteti Teknik i Ekspertëve i propozon qeverisë që duke nisur nga 1 nëntori dhe në vijim të filloj aplikimi dozës së tretë vaksinale për personat mbi 60 vjeç, 6 muaj pas janë imunizuar me 2 dozat e para. Vendos që personat, të ose qytetarët të cilët janë mbi 60 vjeç, të bëjnë dozën e tretë të vaksinës jo më herët se sa 6 muaj mbasi kanë bërë dozën e dytë, sipas udhëzimeve të rëndësishme që jep Instituti i Shëndetit Publik, duke filluar kjo që nga data 1 nëntor e këtij viti. Paralelisht, ekspertët vendosën uljen e fashës së vaksinimit në moshën 12 vjeç vetëm për fëmijët me sëmundje kronike, si dhe vaksinimin e dëshirë të fëmijëve me moshës 16 vjeç e lart vetëm pas aprovimit të prindërve. Fëmijët të cilët janë mbi 16 vjeç do të ftohen për të vaksinuar edhe ata gjithmonë me konsentin e prindit, me rekomandimin e mjekut të familjes ose mjekut pediatër, në përputhje me udhëzimet e Institutit të Shëndetit Publik, duke filluar edhe këto nga data 1 nëntor e këtij viti. Do të ftohen për vaksinim edhe fëmijët të cilët janë 12 deri në 15 vjeç dhe paraqesin sëmundje që kanë të bëjnë me ulje të imunitetit në bazë këto të rekomandimit të mjekut pediatër, në bazë dhe kjo në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik. Në mbledhjen e fundit, Komiteti Ekspertëve për Pandeminë vendosi të mbajnë në fuqi të njëjtat masa kufizuese. Mendojnë që me gjithë të përkeqësim të lehtë të shifrave që përmendi profesori Shfico, niveli i masave shtrënguese do të mbetet i njëjtë. Pra niveli i masave shtrënguese i përgjigjet tërësisht këtyre indikatorve. Ajo që komiteti tërheq vëmendjen është zbatimi me rigorozitet i tyre. Pra nëse ato zbatohen me rigorozitet, nuk ka vend për shtrëngime të mëtejshme.
Si pas të dhënave zyrtare që prej shpandjes së pandemisë në 9 mars 2020 në Shqipëri numërohen 170.730 persona të shëruar nga COVID-19, ndërsa cilësohen të imunizuar plotësisht përmes vaksinimit 868.964 shtetas. 8 humbje jetë dhe 594 të infektuar është bilanci më i fundit i situatës epidemiologjike në vendin tonë, ndërkohë që si pas Ministrisë së Shëndetësisë në 24 orë të fundit janë shëruar edhe 304 qytetarë. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 120 pacientë, ka të cilët 11 janë në gjendje më të rënduar, ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë bë me dije që situata gjatë 24 orëve të fundit është si vijon. Janë kryer 3180 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 594 qytetarë në këto bashki, 237 në Tiranë, 45 në Durrës, 43 në Fier, 33 në Shkodër, 32 në Elbasan, 23 në Berat, nga 16 qytetarë në Kamës, Sarandë, 14 në Lushnjë, 11 në Vlorë, nga 8 qytetarë në Gjirokastër, Mallakastër, nga 7 qytetarë në Kruaj, Vlorë, Patos, Dimal, nga 6 qytetarë në Kukës, Lezhë, nga 5 qytetarë në Malësi të Madhe, Kurbin, Devoll, nga 4 qytetarë në Gramsh, Kuçov, Roskovec, nga 3 qytetarë në Fushëarës, Himar, Korçë, Peqin dhe 2 qytetarë në Kolonjë, Tepelen, Konispol, Delvin, Mirdit, Tropoj, Has, Puk, Vau i Dejës, nga 1 qytetarë në Shijak, Kavaj, Dibër, Selenic, Përmet, Kulcyr, Memaliaj, Pogradec, Skrapar, Cërik, Librasht. Janë 6726 pacient aktiv me COVID-19 në gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 140 pacient, nga të cilët 11 janë në gjendje më të rënduar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orë të fundit nuk e kanë fituar betejë me COVID-19 8 qytetarë, 4 nga Tirana të moshave 58 deri në 87 vjeç, 1 qytetar nga Gjirokastra 69 vjeç, 1 qytetar nga Durrësi 74 vjeçe, 1 qytetar nga Vlora 81 vjeçe dhe 1 qytetar nga Berati 82 vjeç, ndërkohë që janë shëruar 304 qytetarë gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 170.730 që nga fillimi i pandemisë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, shpërndarja gjeografike e rasteve aktive me COVID-19 sipas qarqeve është 3352 në Tiranë, 816 në Fier, 763 në Durrës, 462 në Shkodër, 259 në Elbasan, 188 në Gjirokastër, 181 në Berat, 179 në Korçë, 176 në Lezhë, 142 në Vlorë, 141 në Kukës dhe 67 persona në Dibër. Ministria Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informoi se në 24 orët e fundit nuk është regjistruar asnjë viktim. Gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë janë realizuar 2115 testime, prej të cilave 16 qytetar ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Autoritetet shëndetësore raportuan për 45 qytetar të shëruar plotësisht nga virusi në 24 orë, duke çuar numrin total të shëruarve deri më tani në 157.151. Ndërkohë që numri i rasteve aktive në Kosovë aktualisht është 481. Sa i përket procesit të vaksinimit, u tha se në 24 orët e fundit janë dhënë 5287 doza të vaksinës kundër COVID-19. Sa kaq që nga fillimi i procesit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës numëron në total 1.525.230 të vaksinuar, prej të cilëve 691.000 qytetarë janë vaksinuar me të dyja dozat. Vijojnë kontrollet dhe monitorimi i qarkullimeve të automjeteve, duke përdorë makinën inteligjente, radar, dron, mjete të pauniformuara, kamera, aparate fotografike dhe alkol testues. Gjatë fundjavës, shërbimet e policisë rrugore në bashkëpunim me patrullat e përgjithshme dhe forcat shqiponja do të manifestojnë kontrollet në të gjitha akset nacionale, qendrat urbane dhe akset kryesore rurale që lidhin qendrat administrative me qytetit, me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Gjatë 24 orëve të fundit janë evidentuar në shkelje nga makina inteligjente 520 drejtues mjetes, të cilëve do të shkojë masa administrative në banesë. Gjithashtu, në gjithë vendin, gjatë kontrolleve permanente janë evidentuar dhe ndëshkuar 985 drejtues mjetesh për shkelje të ndryshme që janë rrezik potencial për përfshirjen në ngjarje rrugore. Janë pezulluar 94 leje drejtimi, nga të cilat 70 për shpejtësi mbi normat e lejuara, 20 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit dhe 4 për qarkullim nën sens të kundërt. Gjithashtu, janë arrestuar në flagrant që qytetar mjetesh, nga të cilat 4 për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe 2 për drejtim mjeti pa leje drejtimi.
Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për ju. Bashkë do të takojmë në edicionin tjetër informativ. Deri atëherë, miru takofshim.